Kras shije së tyre të athët, të ëmbël, thanat janë ndër frutat më të veçanta medicinale me përdorim të gjerë në mjekësinë popullore. Fal vlerave të tyre fantastike për shëndetin, thanat përdoren në shumë kura të ndryshme për shërimin dhe trajtimin e disa sëmundjeve, prej të cilave edhe problemet me diabetin. Thanat gjithashtu shërbejnë si një produkt bazë për të mbajtur të stabilizuar nivelin e sheqerit në mënyrë natyrale. Dhe ka mënyra efektive të përdorimit të thanave për të parandaluar problemet me diabetin. Thanat kanë sezon të shkurtër, ndaj përfitoni sa më shumë prej tyre. Për një periudhë 30 ditore apo edhe më shumë, rekomandohet konsumimi të paktën 15 kokra të thanave pas vaktit të mëngjesit. Dhe mund të bëni pra edhe lëngun e thanave. Për këtë kur do t'ju duhet 1 kg thana dhe 2.5 litra ujë. Lajni thanat mirë dhe vendosini një tenxhere bashkë me ujin. Lërini të zjenë për rreth 1 orë. Më pas, fikeni sobën. Përmes një luge druri, shtypni frutat e thanas dhe lërini me kapak të mbyllur derisa ato të ftohen. Më pas, kullojeni lëngun e thanave, vendosini në një shishe apo kavanoz qelqi të pastruar mirë dhe ruajini në frigorifer. Konsumoni nga një filxhan kafeje me lëng thane herët në mëngjes për një periudhë gati 30 ditore. Thana është përdorur edhe herët për të ulur temperaturën dhe për të luftuar çrregullimet që mund të keni me sistemin tretës. Thertësia karakteristike e këtij fruti e bën atë mjaft të dobishëm në luftën kundër sëmundjeve kardiovaskulare. Janë përdorur gjithashtu edhe nëse keni probleme me të vjellat apo edhe me diaren. Thanat mund t'i ruani në frigorifer për disa ditë, përsa ko i paketoni në një qese të izoluar mirë dhe jetojnë më gjatë në formën e tyre të thatë. Kështu që jemi në periudhën ku thanat mund t'i gjeni kudo, shpejtoni sepse nuk e kanë pra të gjatë për arsye sepse janë vetëm për një periudhë të shkurtër dhe përfitoni nga vlerat që ato ofrojnë për shëndetin.